performosh në rrugët e qytetit nuk është diçka re në vendet e zhvilluara, ndërkohë në Kosovë vetëm sa ka filluar të zhvillohet një veprimtari e tillë. Rrezet e bukura të diellit të kësaj pranvere, bashkëqytetarët tan patën mundësi të shijonin edhe me performancën e shkëlqyer të grupit Ashikët, të cilët së fundmi kanë zgjedhur të jenë më afër madhëruesit e tyre rrugëve të qytetit. Muzika rrugëve si në Francë, si kudo, është muzika më mirë, në kulminant atë muzikantat që të bojnë rrugë. Edhe na qatë teori, qatë to kemi tërhek me bo muzikë në për rrugë. Edhe kjo ne ka vezë popullorë që mi thonë. E këtu ka ndodhë që e nërë disa arsitektat Francës, edhe ne kanë po të këndu, ne kanë po të performu, edhe ne kanë vlerësu, ne kanë qitë. Qash larga kur shku puna, sa, ne kanë thonë, marën në Gjakovë, e me smingua Shiket se keni vizitu Kosovën. Për fatë që e kom gjithë të erënët edhe më kanë gjithë të mu, kajtë rastësit, edhe për mu që ki grupi a Shiket. Që jemi shumë të lumëtur, që kemi mujtë me kontribu me një program, mirë fitë, Muzika që kultivohet nga Ashikët, krahas originalitetit të saj si vlerë kulturore, synon të rikthejë dhe afrimimin e këngës së vjetër qytetare të gjenerata re. E pësoni muziken, pësoni muziken e mirë fillt, pësoni muziken me nota, pësoni muziken e mirë fillt qytetare, edhe këto tjertë, me si lani pas, edhe këto tjertë, venin tavolin, por muzika e mirë fillt, muzikën më refilët është dhe bazë. Kur shullë me lullë në erë pranvera, o saj bukur kybea. Që muzika mund të shiohet edhe në ambientet të ndryshme është dëshmi e gjallë këti grupi, të cilet edhe pse në mosh vazhdojnë të performojnë ashtu si dikur. Dhe kam dash dhe të dua, u ty moj vetu dhe ho, Tashtë mi e largua, dhe me gojës përfon.